tani është rada që të flasim në debatin e ditës për gënjeshtrat. Kush gënjen më shumë, a e gjejmë vetën duke gënjur, pse gënjejmë, a gënjejmë për me dalë nga situata. Dimet e mia, por që po e filloj me musafirët që po më intereson fort me ditë kështu kush gënjen më shumë. Kush gënjen më shumë? Është pyetje shumë e hapur. Është e hapur, po. Ajo çka zakonisht jemi mësu me ditë se kush gënjen, për shembull, zakonisht ja atribuojnë politikanëve, mirë po kjo nuk na përjashton as neve, do thotë si qytetar të jesh, kështu që pra të gënjurit janë qytetarët e gënjuesit më të mëdhej politikanët, ha? edhe politikanët vinë prej qytetarëve, kështu që nuk mundemi të përjashtu të dy taborat. Okay. Yll? Se i kemi dy ylla tash, ylli D dhe ylli A. Po, kemi sot njerëz që gënjejnë, ka njerëz që nuk gënjejnë, vetëm kush don me kalu situatën, thotë që nuk gënjejnë. Kush janë gënjeshtarët më të mëdhej sipas yllit? Ne isë unë për politika nuk isha dash me folë se politika po folit gati çdo ditë, e ja, veç ku po kuptohet që gënjeshtarët më të mëdhej kush janë, po po mendon tek pjesa e meshkujt dhe vajzave, po si? Është e hapur si shta ylli, kush janë gënjeshtarët më të mëdhej? Po në të dy pjesë ka, nuk do më thënë që ka vetëm në njënën pjesë. Gjithë okay, se cilis... Ok, më shumë se bëdo me i kategorizu, femrat apo meshkujt? Në taj që meshkujt më shumë. Okay. Vlera? Pjo ja papsirë sot, qikave. Okej. Okay. Edhe në dishta me e lidh me njëherë më gjinik, se realisht mendoj që meshkujt janë gënjeshtarë më të mëdhenë se femrat. Kështu që isha cilësu. Meshkujt. Që gënjej më shumë po. Wow. Okej, okay, Donjet? Për ka gjinit edhe unë pajtuam me ty para falësit, por që saj përket kësaj tim si pytje e hapër, mendoj që njerëzit që shfajsojnë vetën në shumicën e rasteve. Njerëzit që shfajson vetën. Jam më shumë gënjeshtor. Okej, okay. Plot kategori të hapura. Njerëzit që shfajson vetën, djemt, femrat ulan të paprekura, ylli ta politikanët. Tash po e nisim më tepër në përditshmërinë tuaj. A mund t'i dalloni gënjeshtrat? Ylli? Patjetër se po. Tash, shiko, na asnjëherë nuk duhet ta përjashtojmë veten, do të thotë se edhe na jemi pjesë e atyne. Edhe thotë përderisa bëjmë diçka vet, atëherë normalisht që mundem me arrit mi pa dhe tek të tjerët, do të njëjtën gjë. Sepse kjo është vetëm një pasqyrim që ndodh në jetën e përditshme. Mm-hmm. Mirë po vetëm mundem me thonë ajo kategoria që ndoshta në popull më shumë e quajmë si kategori më naive, ata ndoshta e kanë pak më të vështirë me i perceptu ose me i identifiku gënjeshtrat, mirë po në kushtet e zakonshme poshtë lartë, do të Munde me udallu. Munde me udallu. Okej, okay. Yllia, i vrenë ti njerëzit kur gënjejnë? Që është në drejtë, edhe në pajtona dhe tikun me yllin, po me thonë drejtën, sot gënjeshtë nuk mundesh me vrejtë në momentin e caktum, ose në atë moment që je për më... Po së pëzoj, sot jam me një shok, ose me një në një takim, ti s'mundesh në atë moment me ditë sa për të gënjen personi. Po në komunit keqë, besa nuk është edhe shumë e mirë, po unë e thëmë edhe ato që e kom. Unë mas një kohë pasi që e vrej personin që ma ka bo një gënjeshtër shumë tron apo shumë të letë, jem një person që mundona mi a bo hakmerjen dyher ma shumë. Hakmerja në qysh është? Hakmerjen e kam pak personale. E rënë edhe ti ma shumë në Jo, nuk rëja, vetëm i hakmerna. Okej, okay. Hakmerja. Vlera? Në daloj që ndre. Qa është ma e mira, primë të keqës, në të është atë e gënjeshtra që harruat ajo.
Dhe që nëse ti nuk do një athun moment, ti mund është pas një kohë ndoshta me hop atim dhe kime po që nuk ka me ta dhun që atë verzionin e njëjt. Okay. Dhe realisht harrohet, kështu që është një mënyrë e mirë edhe që kjo me po se cila është e vërteta, mirë për të onë s'ka nevoj. Se, onë e vrejt direkt. Kjo ka detektorin, vlera e ka detektorin në gjenjeshtrave. Bile nuk e dim se nuk më tirin me ata që i bojnë, a është e vërtet po, jo. A beson të e makinerika? Nuk e di pak frekuencat e di që i detektojnë, kështu që është e mundshme, që është okay. E vërtet. Ndë njëtë. Po me thonë edhe unë që po i daloj, është të vërtit që i daloj, se na shpesh herë ka njëherë edhe vetë gënjim për më largu prej nëj situate, për kur dojna me largu fajin, mësë me marë fajin për siper, edhe jënë dë gënjishtra të bardha të themi, se jo gënjishtra kështë të mdoja. E kur i themi ato, na veç vrimi, e për marë më shambë kërë vënu. Nga të tjere, dënjet, nga të tjere ta i dalon, kur po, të gënjim. Po, po, normale, së përdi shme thonë. Vjen një rast që të e vrinë edhe vetë mënyra të rënë shikimi, kur të folë një person tjetër, e dalën se vepra gjistët e ti, jenë të tregu që veç është të rajtë. Ose për shambull me një njëri që ti e mësu me pas shumë të ofer, momenti që ndryshën kontakti edhe mënyra bisedës tone, me të që ke pas e vrinë që është të të gënyu, kështu që. Okej, okay, në fund i bie që ne kemi detektor të me i vrejtë gënjeshtra. Po ka falës të të avojnë. Por që, unë e për veti, nëse ndala unë nuk mëj me dalu, veç më pëlqej ajo që e cekë vlera, kur të që njerëzi që gënjejnë duhet të mbajnë men gënjeshtrën e tyre. E kjo është e moment që ne e vrejmë, kur ndryshohet historia, apo fillan loja e telefonit prishur. Nëse mëjë diçka më shtu, ka njëherë disa gënjeshtrën nuk i vrejnë, sepse nuk, sepse na pëlqejnë fakt ato gënjeshtra. Okay. Kështu që ka njëherë bojmë dverbër edhe para disa gënjeshtrave. Se ndodhë kjo, a është kjo mënyrë e ndoshta e vetë të përmbushjes ndoshta, që na pëlqen ajo loja, le të themi, e pranimit? Shiko, varet prej situatës. Do të thotë, ka njëherë, në disa situata, do të thotë, ne jemi në atë gjendjen e mohimit, una në psikologji, për shembull, e shpjegojmë që nuk pranojmë me pranu, ose si më thonë, nuk arrim me pranu atë realitetin se që ka pëndodhë dhe shumë ma e shishme në duket një gënjeshtër, okay. Edhe pse ndoshta shumë thell e dim paka shumë se nuk është ashtu mirë, po në apelqen me ndëgju një gjatë tilë. Mirë po në kushtet zakonshme, normalisht që... Po, shikues të dashur, mund të telefononi në numra tonë të telefonit në Viber në +33 48 75 76 77. Na telefononi që të ndani edhe ju mendimin tuaj këtu me ne në studio dhe të ta diskutojmë së bashku. Po dua edhe një pyetje pak ndoshta personale. A keni gënjy në e herë? Yll? Po, pa tjetër se po. Nëse kisha me thonë jo, kisha me thonë... Nëse kisha besuar, të është gënjeshtë. Unë kisha me thonë vetës që jam profi për me gënjy nëse... A po, a? Shtu që jo, në dëgjëm vetëm pak. Një grep, normalisht. Jo, jo, në dëgjëm në vetëm pak. Një grep, po të dojra. Unë nëse vendosi për me gënjy, jam aqë gënjeshtarë, sa që nga njerë nuk e besaj as vetës, se aqë mirë që di me gënjy. Edhe okay. Do me thonë gënjeshtra jeme nuk mundet më merë vesh as edhe me një direktor që shpothune ose diqka. Se e bëj aq profi, e di se çka foli kur të bëj gënjeshtën, po nuk rraj ose nuk gënjej në jetën e përditshëm, vetëm kur kom ndaj rast shumë zorshëm, po nuk kosh që mirë na vesh. Prap është okay. Sikur e vërtetë. Së dylin do ta kemi si në rolin e gënjeshtarit, ta bëjmë debatin më të ashpër. Tash s'po dina mi besu, mos mi besu se mos. Jo besoj se ti më thotë që gënjen. Unë gënjej profski, që thojmë. Po sot mos më gënjen çapo jo, kulta. Jo, sot jo. Apo tash gënjeta që e detekton, kështu që detektoj. Jo, çore tash është shumë rrall. Unë ndoshta në punë e maj mend një kohë kur kom punu në një hotel që nuk do të më i bëre reklam, në atë kohë edhe kom bënë një gabim që një kofë ujë që ka qenë, e kom derë në një laminat. Edhe aty, po mendoj, pronari i hotelit e kish pa në kamera dhe erdhe dhe më provokojmë. A boni tha, ju tha, kush e ka derë, tha, këtë kofë me ujë. A tha e vetë u derë. Jo, thash nuk e di jo në kur gjo. Por realisht, ajo vajza që më ka pa mu, i kish pas të regu. Edhe që ka qenë me mu dhe theke, jo, në si kom të regu, u mu më merë ke menja që po, se ti gjatë këtë ditës nuk i ko me hime i këqyru kamerat, kush e ka bo, të ke ka bo. Edhe kum gënjy, edhe nga ai moment ku marr mësim për Tina se më ka thonë në momentin që e bën Nissan, gjithmonë kimë më tregu. Unë okay. Ja kum bë domet më të mëdha në atë hotel, edhe gjithmonë i kum tregu, gjithmonë mi ka fal. Nga ai moment. Mirë, domethënë ku ke pas ke tregu, domethënë një sinqeritet. Po, okay. Shumë. E kemi telefonuesin e parë, alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi.
Kush po na telefonon? Përshëndetje, Bajrami prej Barileve. Përshëndetje, zotri Bajram. Kush janë gënjeshtarët më të mëdhenj? Gënjeshtra, çdo njeri që ka lindur dhe rritet të zhvillohet, gënjen. Mirë po janë dy lloj gënjeshtra. Gënjeshtra ka kur njeri flet me fjallë të huja, e nuk ka kur far argumente, veshë më ka thonë i këmë thonë, më ka thonë aty, jënë gënjeshtra të rritë. Edhe ka gënjeshtra njerës opës të fatë që jetojnë me gënjeshtra, që i kurdisin ato. E ato e në shumë senet rëzikshme, ato nuk folen. Një fjallë popullore thëtë, thëtë, betohë që s'ki me gënjë, thëtë, bëtë qka dush. E në qo se njeri ju betohë që nuk ka me gënjë, me qëllim e kon fjallën. Ajë nuk u zënë asë me hi ati. Okej. Që ato e problem. Kur sa e përket, unë e pesho do djemë ato, do psikologë, edhe unë vetë jëmë pedagogë. Gjenia fenore ranë shumë, fjallë popullore që gënjen shumë, gjdo e pas da fjallë është gënjesër. Une nuk mendoj ashtu? Jo, të jesë mendoj, po une mendoj edhe në bosë statistika të këllëzë e pasë e mendoj. A dimë... Femnat pëtien gënjeshtorët matë moja që egzistuajt. Jo, gënjeshtorët matë mdajt jemi... Kre problemet, kre problemet. Na burra djenë, po kurse vajzat mendoj që jonë shumë dyftyrshe. Kështu që kisha me thonë që... E qa është e dyftyrësia? Qa është dyftyrësia? Gënjeshtë nuk është? Jo, gënjeshtë... Gënjeshtë dhe dyftyrësia dalonin. Dyftyrësia është kur jeme shumë ftyra, edhe gënjeshtë është kur gënjem për diqka. O, zotri, zdo sta që më shifet, nuk të reguat e vërtit. Po, amo, unë për... A femnat jënë të lindë, qërë, femnat jënë të lindë për mi mshif senet. Po, si në bonë mshefësia, si të punohën mshefësia, lindin problemet. Edhe problemet sënë në Kosovë, qa po lindin e qa po i shohën me sy, në përmes televizionit e në përmes gazetëve këtë sene, jënë krejtë që është e gënjeshtër. E pëse tashti që jënë që bojnë gënjeshtra femnat ose vajzat në ditën e sodit, do me thonë që na djemët ose burat nuk rajmë, ose që shështë punë? Jo, nana, e, ti së kuptuve. Ka pjesë edhe moshkë, e biliko kështu qeltas, po jenë shumë trollë. Zotri Bajram. Po që jenë të lindën për me gënjive. Zotri Bajram. Zotri që e pletë e gënje, urdoni. E kemi hapur një poll në YouTube. Sa her e gjeni vetën duke gënjuer brenda ditës? As një her, një derin tre her, apo më shumë se tre her? Qëre, qëllimisht as një her. Qëllimisht as një her. Për mos dhije. Qo se ja këmë jepë dikujna një mendim që une nuk këmë dije, nuk këmë ditë edhe i ka dollë diska këtë tjetër, ajo është gënjeshtër pa qëllim. Kështu qëllimisht asnjë. Po mbetët gënjeshtër prapë. Unë mendoj që mendimi nuk është gënjeshtër. Unë mendoj gënjeshtër, po për thëmë pa qëllim. Po, sigurisht. O është gënjeshtër që i folet. A gënjeshtër që bonë me qëllim, me dyshit bolë, diska që sta me roka, s Për të mosu zgjatër e ka yli edhe një pytja, po këndër të gjithë. Zotri, o bo pakete për të ndërhy, po kjo është e fundit që po të thëmë. Po du me të pytë që, a mendon që mendimi është gënjeshtër? Mendimi i gabum është gënjeshtër. Mendimi i gabum, po ku e din ti në momentin e caktum? Qëre, zdo bisit që bo, në qëfë se s'ki e fokte, se fakton, aja është gënjeshtër. Po, amo mësë harra që kemi dhe rastet e catume që gënjej me qëllim. Kështu që punë vjen... Ato që jenë, qërë, ato që jenë, unë thash, ato që jenë me qëllim, që gënjim ato nuk jenë të falshme, nuk folet. Ti tha me dijes... Mirë po, e kohë dhe gënjeshtra që pa qëllim, nuk e dim sak, po e kemi një dikone, e thëmë vëlla e qështu është edhet, po e kemi gënjë edhe vetën atonë. Okej, zotri Bajram, falenderojmë shumë për telefonatën. Ka gjeni mirë. Ishte kënaqësi. Shpeshherë e gjejmë arsyen duke na gënjur më tepër se natyra. Ylli, çka mendon për idenë e zotrit Bajram sa i përket asaj që tha? Zotri, e përmendi një pjesë ku tha disa janë të lindur për më gënjur. Pa kjo është një shprehje që e përdorim për dëshmëri, mirë po asë një njeri nuk lindë gënjeshtar. Gënjeshtër na e mësojmë. Tash, si e mësojmë, në dy mënyra, një në përmes modelimit, pra si fëmi nëse prindë tonë ose njerëz me cilët na jetojnë dhe thotë vetëm se e kanë gënjeshtën si
si veti, do thot dhe ata në një mënyrë shkojnë duke e modelu ato dhe duke gënjy, pastaj duke mësuar me gënjy. Dhe e dyta është si një mekanizëm i mbijetesës prapë tek fëmia, do thot kur një fëmijë ndëshkohet. Pra, nëse ai e thot të vërtetën për një problem ose një shart që e ka bërë dhe prindi e ndëshkon, do thot herën e ardhshme ai ka mësuar me gënjy për me mbijetu dhe kështu në një mënyrë nevoja për mbijetesë ka më bë ato që me mësu me gënjy. Do të këto janë dy ato pikat kyçe ku fillon do thot një person mund ndërtu mbi gënjeshtrën. Më vonë do thot si të rritur pastaj vin edhe veti tjera ose mekanizma tjerë do thot ku ne gënjeshtrën pastaj e përdorim si një formë ose prap për një mekanizëm për me dalë nga situata, për mos me përjetu një humbje ose një diçka tillë, vetëm e vetëm do thot që jemi të shpëtuar. Pra gjithmonë lidhet me këto dy baza të cilat sapo i përmenda. Po. Vlera, çka mendon ti, a janë këto gënjeshtra ndoshta siç e tha dhe zotri Bajram në telefonat të paqëllimshme, a janë gjysma e vërtetës ndonjëherë? Për cilat gënjeshtra? Gënjeshtra, qoftë të qëllimshme apo të paqëllimshme, qoftë me dalë nga situata ose jo. A i bëjmë kur gënjejmë një person, a tregojmë një të vërtet brenda gënjeshtrës? Për shembull, ka disa gënjeshtra që janë dobishme dhe që ndoshta mundën të mos jenë egoiste. Për shembull, kur ndoshta ti je të dalë për punë, e ki një diçka shumë të rëndësishme, edhe ndoshta në moment fundit bjen mend që nuk është të pëlqy vetja dhe e ki një person që ti inkurajon, se ta don të mirën më rëndësishme, ndoshta me mrim punë ose në një takim edhe mundet me të thonë që jo, jetu duk mirë edhe nëse nuk është gjithçka perfekte, që të pakten me mrin kohë edhe me arritë qatë qëllimin. Menoj që këtë rast i shkon e dobishme edhe për... E kush gënjeshtra nuk e kuptova? Që ndoshta gënjeshtra është që është duk mirë edhe nuk ka nevoj për përmirësime, që me u këthin shpe edhe me u vënu ndoshta për qatë a kem. Mu për shambullun që të cene kom bo, të shoqit e mija ose të motrat e mija ndoshta për momenti nuk u kon të duk mas mirëti, po që kërë e kom pa një sen tjetër ma të rëndësishëm, i kom thonë jo, e të dokë shumë mirë, mos e mbaj menën edhe shka. Mas ne... Edhe pse u dokë jo mirë, a? Po. Bravo, unë janë një shoqe sinqertë. Po, të... Ajo është gënjeshtër që pas ke bo horë qikën. Jo, se kom bo horë. E tja, i të e kuptu sensën, a nuk po do me kuptu. Nuk e kuptaj sensën, por ndoshta jo nuk kohë një durë. Ajo e ka pas një sen ma të rëndësishëm se sa duke asojnë ato momente. Unë nuk me kompleksu hala, me vënu nështëta për qatë ta kem që ka shumë më rëndësi, se nëse su do këtë qaqë perfekte, e të njëjtë në gjë, kësha pas që ma bu dhe te, dhe shumë të njëjtë. Që kur të keni gjona të rëndësishme, më së pyt një vlerën, që të duke një, por... Pyt në mu, se këmë një kura ju me shku, edhe mas një të regoj që. Donjeta, brenda gënjeshtrës, a ka të vërteta? Po na e themi si fjallë që gënjeshtra është gjysa e të vërtetës, kështu që në shumicën e rasteve kur njerëzit gënjejnë, bazohen në diçka, mendojnë. Nuk mund të them veç për shpikën e gënjeshtrës dhe nuk ka diçka të vërtetë. Ndoshta brenda një situatës është diçka e vërtetë që mund të shmi besute, por jo krejt çka ajo tregon një person. Sa i përket edhe kësaj që tha telefonuesi edhe pse është mendimi i tij që edhe statistika thotë që vajzat gënjejnë shumë se meshkujt, unë nuk bazohem në këto, se shpesh herë nuk jemi të bazuar në statistika, edhe nuk mund t'i besojmë statistikave çdo që çabot, se nuk bëhet ajo për çdo vit që të shikojmë që... Po thu që statistikat janë të nxjerra nga mostra të gabuara. Po, mund me kanë në shumicën e rasteve, kështu që unë po besoj që femnat gënjejnë për më largu prej një situatën që që thash me fillim, por meshkujt janë të prirur me gënjejnë edhe pa u largu prej situatës, po mirëm ta shemboj për fajzat, ose për diqka një bu për vete. Dunjeta mendoj kështu, Ylli mendoj ndryshe, dunjeta ndryshe, për këta jemi edhe këtu që të debatojmë. Yll, a ka brenda gënjeshtrës të vërteta? Po, normalisht që ka brenda të vërtetës, sepse aja është përpilu me aqë bukur gënjeshtra, sa që nëse dënë me përpilu aqë mirë, dësh me pas diqka të vërtet. Sepse normalisht kur bëhet gënjeshtra, pa përpilu me kuptohet që aja mirë dhe shumë shpejt. Edhe unë që adashta me u ndërlidh me Vlerën, tek dukja, tek to, tek gënjeshtra, unë e për veti nuk kom nevoj për mendime dikujna, për shumë nëse më thët dikush, unë kom pasë raste që më ka thonë po do kështë shumë keqë, por realisht unë nuk e kom dëgju fjallin e personit, se nga njëherë njerëzit edhe të gënjejnë, ndoshtë atë ju të dokë shumë keqë, po dhe thonë ju të dokë shumë mirë, vetëm që me s'me të aprish ditën ty. Por realisht, në fund të ditës ti dush me andreq, vetës ditën, edhe pse ndoshta ju të dokë keqë, nuk i nevoj për mendime tjerve, edhe e rëndësishme është ti mundi mirë ato se qka e bënë, ashtu që shpëdokësh,
s'kemi nevojë për me na gënjë njerëz. Kështu që vlera mua s'm pëlqej as pak këtu, qysh ndoshta sot ditë u dok shumë keq, e domun po them shumë mirë, vetëm ta bëj çefin, s'po di, s'po di. Ama prap po dokësh mirë. Faleminderit. Ideja ka që kur ki diçka të rëndësishëm, nuk kam nevojë më kompleksu ose më vonu, kur është më pyetje diçka tjetër. E ju tash më ja bëu se si person shumë real në atë aspekt, nuk je shumë person, nuk je shumë person real në atë aspekt. Okej. Okay. Jo ti, kështu në përgjithësi. Okej, okay, ma mirë mos më kuën real se sa më shkaktu hala kaos në situatë tim. Po, kauza çore, nganjëherë është mirë. Kaos, kaos, kaos. Kaos. Po. A kaos, okay. Kaos do të thonë, tani o kaos. Chaos. Po. Chaos. Kjo, unë jam të thonë ç'është thotë kjo. Edhe çura nganjëherë është më mirë me kohën real. Real sesa më thon gënjeshtë një personit. Oj, besoj që jam shumë reale bre. Se seriozisht e kritikuan nganjëherë që jam shumë direkte. Në çfarë aspekt që e the ju? Po në rast të tillë as nuk du më kuën, asnjëherë se më. A mendon që kishte me ta ndikuar marrëdhënien shoqërore kjo pjesë? Cela, se ku, për shembull, sepse ka njerëz të cilët e pranojnë këtë, ndoshta mendimin tënd thonë që ti po dukesh shumë mirë, shko në atë takim ose çfarë do lloj. Disa su shkon në runway që duhet më duk patjetër bukur. Është shumë normale dhe shumë një walk of fame, a? Po. Jo, ishte pyetja në qoftë se personi shkon në atë takim për dikush tjetër që lëndë i thotë, hej, nuk po dukesh më bukur. Të një tip janë. Kjo një reflektim për shoqërinë që hey Lera ma bani po duk na mirë. Çfarë thosh më thon? Çfarë, a din çfarë është ideja? Është totalisht e kuptuar se e shpjegon tash. Ti dol te dera ndoshta që atëherë të bjen mend që mami ndoshta të kishë nejt një këmish me ndruse zeza s'po tren ose flok me i bu pak ma të ndryshe, unë mendoj që kjo është gënjeshtër e do beshme që ati ishe të bjetë kjo është gënjeshtër, është mendim. Kur ta kryin këtë punë, a i të regon pas taj që nuk je do këtë shumë mirë? Lera, është mendim dhe qie. Nuk e dinë se ja vlen me u diskutu ma, se të tash. Lera, është mendim dhe qie. Unë mendoj që kështë gënjeshtër. Lera, është që më smumit është gënjeshtër, nuk është gënjeshtër, është shi edhe mendim. Okej. Jam një jetën e përditshme që thoj me apo rrafsh, më shumë. Po, është më shumë me rrafsh. Do të thonë situata jo nga ata persona kundër një personi, kështu që kur çimi flas, po ju rrafsh në momentin që tash jo je shumë mirë, s'ke nevojë hiç me marrja të mishën e bardh, është pa gënjeshtër. S'ka lidhje. Okej, mbetëm edhe ti Yllit na tregoj a ka të vërteta brenda gënjeshtër si. Mu që kjo pyetje më pari s'po m'pëlqen se unë nuk e kisha pa sakt, me thonë a ka gënjeshtër të vërtetë, ndoshta te shakoja. A ka të vërtetë, a ka të vërteta brenda gënjeshtër? Është pyetje fantastike. Aty s'ka të vërtetë gjë. Shpreha që e përmendi, Vlera. Po, Vlera. Është brenda shakos është gjysma e vërtetës. Mirë, po brenda gënjeshtrës është nganjëherë vështirë me pa me gjetë të vërtetë. Dërkohë që Ylli tha duhet të pas diçka të vërtetë që më strukturoj çfarë mirë se kjo profin gënjeshtër. Po, më vjen një mësues që kjo mundohet me mbyll ato. E kemi telefonatën. Mirë mëngjesi. Mëngjesi. Kush po na telefonon? Johan nga Feritoj. Përshëndetje zonja Han. Kush janë gënjeshtarët më të mëdhenj? Se di më duket krejt jemi ka pak. Okej. Okay. Bravo. Mendimi im është ka momente që dal vin me dal pistot se dhe gënjej. Nuk është ai gënjeshtra e bardhë që e quaj. Po. Unë jam me profesion infermiere dhe qas shumë emnin e mirë se kemi, e kështu në populatë se mendojmë që gënjejmë shumë, po nuk është që ashtu. Okay. Na këmikari bojmë do gjona për ata mi bu mos më ndje keq, ose me jadhon një mundësi të dytë. Unë mram kam qenë kujdestarë dhe më kujtohë që mram e këmë gënyjë. Mram po, ke gënyjë? Po, adin që të këmë gënyjë dhe më ka involu me ajo gënyjështë, për faktin se më ka dashtë njënje prej pacientëve që i kisha në nënbikqyrje, ma kërkoj ke një gjatë që ajo ish e damshme për tëmë. Mm-hmm. Në fakt e dike që unë ato e posedojshë, atë njështë me më thunë një vëshës të telefonit. Mm-hmm. Ja, në vendi ku punoj të une, nuk është i mirë mi leju shumë e punu e ta me nej gjatë notën, se i është si natyra smundjes që është. Okay. E ta shë jo nuk banë, abë dhe nuk është të punu e gjitha një furë, ndysh, me konë pak i di shumë aje dhe menoj ka njerë mu duke që po më vrejnë, pe dina që unë jam të gënyu, ama që shtot.
po situata që na duhet. Këto janë gënjeshtra që ju bën që dilni nga situata, por nga një pyetje... Nga situata, po ju me bu dam shumë. Po. A beden, aty ka qenë dhe që dini të lache. Dhe thot, aty mës një bu dam, që kjo është ashtu. Ma dhim shnjak, shka unë e di që një njërë që gënjen standart, dhe të gjitho fjallë dhe vrihet dhe pranohet në shoqni edhe dyqysh më duket ka një herë së kur i besojnë asaj gënjeshtrës dhe. Gënjen standart, dhe më pëlqej, kjo që e the. Kjo më duket jashtë a gjithë norme ku një njëri gënjen aqë gjatë edhe një komuniteti gjerë aty, e kuptojnë që e dim, do të të cilë një një tjetë klibe se gënjen kjo, se gënjen kjo, si ka asë një herë edhe asë një herë së njërë në guzimin me punë. Po, për ata ju të... Ka posë vaste, kur unë po flasë individualisht, ju më balafaqo dhe ja këmë thonë. Më kam po për një kod gjatë me ironi, dhe të më ka injoru për shambull, apo gjithë shka me faktim se ja këmë thonë në shty. A dhe në hapë të zi, që e këmë zonë me faktim, këmë thonë kjo sështë qështu, është qështu, të dhe tim të kështu. Dhe të e këmë balafaqo. E, kjo është ajo makineria që e thamë për me i detektu gënjeshtrat. Një pytje pak sa personalit që të mos gjatemi, a e gjeni ndo njëherë vetëm brenda ditës duke gënjuer asë njëherë, një derin të rëherë? Jo, e posh, e bun apullin aty. Cila ishte përgjitja? Bash, e bun, e ke e para, po nuk është e vërtet ajo. Se kisha dosh me posh ndo njëherë, ti shko ndo njëherë e kësha bo. Ndo njëherë i bie një dërin tre herë, se për kur flasim brenda ditës. Ndo njëherë që përgjë, ndo njëherë i bie në 2-3 ditë ose në 2-3 javë, të se më dhe. E, po pyta është brenda ditës. Më ndimi jam, e, po që ata o përgjigjan të parën. Kështu që kjo e realja është që apë e thamë që tashë. Në regullë. Falenderojmë shumë për kohën që ndatë për ne. E përmendi, ata që gënjejnë standard, shpesh herë ju thuhet këtyre personave, tregoni ndonjëherë të vërtetën që t'ju besojnë kur gënjeni. Sa e lehtë është me i besu personave të cilët i keni zënë duke gënjuar, Ylli? Është sikur ai tregimi, nëse ju kujtohet që është me atë bariun me ato delet, po. Do thotë që i ka hangër ujku, edhe do thotë tre herë gënjon, katërtën herë do thotë nuk i beson askush. Atë përderisa ti e ndërton një falloj imajin. Në qëmë shtë i frynë edhe kosit. Po, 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 edhe ajo është. Shumë është e vërtet edhe shumë prezente në jetën e përdishme. Dhe të kur një vetëm filloj me marrë, me kryu një fari imajji për personin cili vazhdimisht në ka gënyu, atëherë edhe kur e thëtë vërtetin është shumë e fështirë me i zonë besë. Yli dë? Edhe unë më ndoj që për në me është shumë zorën, shumë zorë me i besu dikuj kur t'ke një njëherë, po unë e kom një t'keqe shumë në vetën tamë që në qoftë se jo me yllën edhe me shëndritin sot, në qoftë se pa t'keqe në juve, kuptohet, në qoftë se yllën folë edhe më thotë qështu t'a shëndriti për ty ose shëndriti për yllën, unë jam një person që kom dëshirë me i përbalë të ditë persona, edhe mi thonë a ke folë qështu, a u konë që kja e vërteta, se po, është edhe tjetra mënyrë për mes fakteve këtë në gjona, po në kom dëshime i përbalë dhe persona balë më balë. Po me thonë drejten, tashtë e me qyrë halë, gjenjeshta nuk është edhe e letë. Du të më konë këtë gjaprafje për me bojë dhe njëve që shethash, po gjithmonë unë e përbajtona... Shethash nga përboja. Po, pra po pajtona të vlera, se nga... Na i kemi shumë... Nuk pajtohemi shumë shpesh, po... Pajtime mos pajtime, po. Po pajtona me të shumë i që tha të shakaja. Mu pajtuar për të mos u pajtuar kur. Po, të shakaja është shumë e vërtet se dikush bërnë të shaka, po nuk do me thënë që gënjen. Shakaja dhe gënjeshtra dalojnë. Jam dy gjona shumë të ndryshme. Shtu që edhe unë jam për po. Vlera, a i besën personave të cilët i zënë duke gënjuar shpesh? Me që pjesë e kam pak të fështirë. Jo, seriosisht, nuk e di, e kësha ndryshu pak të vetja se nuk jam shumë e mirë me dhunë shansë e dyta mas nese. Dhe nëse dho qatë shansë, nuk di, nuk e kam më atë besimin e plotë. Po kësha pas qef që për një me njerës edhe kur ti falë, me tregu që mujnë me ndryshu edhe mujnë mos me përsërit. Po mendje, mrapa mendje së më rënë që për shambull, kur mujnë me ndryshu diqka, mas një e kam si konfirmim, po kur e ka bua atër për se bën tash, që kjo mbetet mendje edhe është pak problem. Po tani prap me ndoj që s'ka njeri perfekt, po është pak luft me ndimësh. Okej, Donjeta?
që na e kena mas pari fështirë mi besu njerëzve. Edhe momentin që i besojmë, edhe vazhdojmë në agoni, unë për vete e kom shumë fështirë ma mi besu ati personi, edhe nuk është që i jep shansë dyta, për mu bazu pak të kështë ata vlira, nuk është që kom qef që personi, mendoj që një personi si li gënje një herë, nuk besoj që s'ka më të gënyë edhe një herë, dy herë, tri herë, për mu ljargu për ndo një statë, ose mësë mu vrejt që ka ka bu. E kështu që nuk jam për më mi besu prapë ose më këthy. Jam shumë strikte që ju, nuk jam për prapë. Po, po që për shamull, unë jam një person që nëse vetëm e ko mirë me dikon mirë të në kohën, ose për e marë në atë shambullin fjallë vetëm të mira dhe jo gënjeshtra, nuk mëj me vazhdu shoqënin me të. Do me thonë se nuk është në regullë diqka mes raportit ju. Përgënjë shtratë bardha dhe vetë jetën e përdishme, i shumë ka njerë këfullë. Po ju diqka shumë e madhe se nuk është shumë... Onën për veti nuk e shësit arsye, se njerëzit ka njerë gënjim për me pasi arsye, po nuk është gënjim shtra një arsye që mu ljargu për një situatë, ose mësë mi tregu një personit një situatë, ose me bu mundi keqë, për gënjim veç të bëjmë mundi keqë, kur mund është ki njëra tjera për më gjindë. Po, onë e përshamë këm pasë... Edhe me kalu mirë. Po, e vërteta, dëshprimit gjithë njëri ka njëtë, po dëshprimit matë më dhajt i këm pasë në shoqëni gjithmonë. Edhe jem shgënyu për shoqënisë, hanë dënë, që e thojmë në anë e mbej, po realisht, kur si këm dhonë, edhe onë, jo, onë e këm dhonë mundësi për dytën herë. Po, kur i këm dhonë mundësi për dytën herë, onë ju më largu për fundimesh nga e shoqëni. Po, gjithmonë kanë tentu me rikëthy shoqërinë tonë. Unë e të lodej në një moment kërë ti jetu gënjë, edhe unë në ashtë a e di që po gënjë, prapë lo me bua të tonën. Po një moment nëse unë e marvesh, unë e largona me arsye, po ty nuk ta do arsye në për qëfar ju më largu. Juli? Deshta me ndërlidhë me këto, shpesher ajo që nga qënë deri të gënjështra, cila do qoftë është kompleks inferioriteti, pra është frika ose të qenurit i dobët. Pra gjithmonë në përmes gënjeshtrës në mundohemi me mbulu këtë pjesë. Në disa raste do thëtë mundet më manifestuat dhe në përmes gjelozis. Pra edhe gjelozia vjen si rezultati një kompleksi inferioriteti ose një dobësie që personi e një të gvetja ti, pastaj du me mbulu me gënjeshtrë. Tash në këtë rast ose është me shpëtu veten, do thëtë frika nga humbja që e përmenda më herët, ose kur kemi të bëjmë edhe me dozën e lartë gjelozis, atëherë normalisht ideja është që me cënu integritetin e tjetërit, do thotë me poshtru tjetërin, ose një farmënyre me dëmtu tjetërin. Që du t'i kemë parasysh që to mekanizma? Shumë bukur që e cejke edhe një gjelozin. Pse është gjelozia ndoshta shtys, ose a keni gënyër ndoshta përshka këtë gjelozis ndo njëherë? Se po du pak më personale me dalë. Juli? Përshka këtë gjeluzis, po nuk e dit ashtë specifikisht nështë ta nuk më kujtohet diçka, po asë me mohu nuk munden, do të të qëpse gjatë jetës njëri... Nuk e dit, vini është asë mbanë men. Jo, tash ka disa që mbanë men, po disa jo, sepse tash varet edhe prej vitër sa vjeti ki edhe një farë periuda është ke kalu. Mirë, po zakonisht janë ajo periuda fëmiris, ose ajo periuda adoleshensës ku nështë ta janë matë vrullshme, nështë ta nuk janë shumë profesionale ndoshtë alë gënjeshtrat, po janë ma prezente. Ndërsa ma ka pjekuria, nëse me i me thonë, atëherë janë ma shumë të mirë me ndume se cilat janë qëllimet ose arsyet që ti po do në me arritë deri të ajo pikë. Për shumë, unë i përmena që më fillim për qështjën e politikanëve, për shumë, për me kuptu këtë pjesë, vetë sensi i politikës cilën sot bohat, është makjaveliste, për shumë, kush e din teorin makjaveliste, është nbi gjdo sa ndërtohet nbi mashtrimin, ose nbi manipulimin. Që është, si me thoni, dritë e gjelbërt për personat e cilet mirën, pra ndaj edhe nuk e shojnë si shumë peshtronë, dhe thot edhe nëse në fushat asë gjedhore, për shumë, gënjehet, ose premtohet me të modhe dhe nuk realizohet aje, sepse politika ose natyra politik bërës, se ata e ka në të është e Yli? Si ke pytja dhe njëherë, se unë jëmë si vlera nga njëherë. Nga pa e ligare, vetëm ndashtë ato me provoku. Jo, jo, unë e disë që ke, po vetëm ndashtë me provoku në vlera. Për nga gjelozia, ajo ka shty gjelozia ndo njëherë? Po, unë në shosni, me sa e thash që në shosni gjithë mund, kam pas gjelozin dhe i meje, unë arësye nuk e kom ditë kur, edhe shkaku i gjelozis gjithë mund kanë gënyu, gjithmonë kanë gjelozu në mu edhe për gjelozin që e kam pas, jo në mundu me shpik edhe me shtë, jo në bosit shtirër,
Edhe gjithmonë jam largu kur nuk e kanë kuptuar për çfarë arsye jam largu. Edhe pse kom bëu të bëj me xhelozin më të madhe në shoqëni që kam pas ndaj meje, po prap jam marrë sot jam çtu ku jam edhe hala nuk e di pse. Dush me pas xhelozi për një person që ndoshta ka një qendrim, ndoshta ka një gjatësi më të madhe se ti. Bukurinë nuk po më thon se bukuria është sot për nesër ose është më e mençur se ti. Këto gjona janë absurde te pjesa jame. Po unë kisha më thon bazona edhe te ylli pak a shumë se çka tha. Po këta të rritë, do më thonë, moshatarë tonë dhe i ka mosha 30, dhe i ka mosha 30, jemi njerë që pak gjelozojmë. Po 40 e përpjet është pak që njësë të njëmi u pak vetbesimi edhe gënjen edhe i herë ma shumë. E 30 e në 40 këta heke prej kategorista? 30 e në 40 e lash pa uzën. Okay. Asë në hinduri këtë. Interesante. Lera? Pytjen, jo. Faktikisht, tonë e për veten nuk e bëjt, që ta jam e vetëdijshme që për shkak xhelozisë me gënjy nuk e kom bo. Paktën qëto vite të fundit, se si që tha dhe Ylli, ndoshta ku kemi qenë si fëmijë, okay. Diçka kemi bo, ndoshta dhe kemi mujt me u shpre, mirë po ne kom të regu edhe një rast me një e shoqen time që... Jo krejt marrëdhënit me shoqe... Po tash me qka mi pasu, në aliancë jam, me njerë që me rëthume, me shëshni. Okej. Okay. E kom pas një i shoqe që tashmën e kemi vetëm një marrëdhënie, ndoshta me përshëndetje. Mirë po e pata vrejt që kurdo që mersha komplimente prej njerëzve ose shoqërisë ose familjes, ajo gjithmonë e bëj këtë kundërtën. Për shembull te ke ju çështë mos rre, ndreçi flokt ose çështë s'po të rrin mirë, edhe mandej tek më vonë e pata kuptu që i ka bu për shkak xhelozisë. Se s'ka pas mundësi gjithmonë e me dalë kundër masës. Kështu që mendoj që qaj është një e përdorur ndoshta e gënjeshtrës për shkak xhelozisë, mirë po unë nuk e baj edhe nuk e preferoj me bo. Lera, më falë që punë prej, a mendon që ki vetë besim? Po, kam se. Po, në këtë aspekt, pasi që e ke ndëgju shoqen tane që të ka thonë po do kësh mirë, jo a ne, jo këni po besoj që nuk ki shumë vetë besim. Kjo ka qenë... Pëllun rolin të amë. E vërtit është që kur jem ku në 16 vjeqare dhe është aja periuda e shkollës mesme nuk e kom pazet besimin më të më të më të më. Kjo ka ardhë të ndërtu, të fol me vetën, të e kuptu sa ma shumë për rritin vetën e të tjera, edhe tash mendoj që kam një vetë besim stabil. Mirë po nuk e kom pas në atë kohë. Nuk kam menu që krejt ma ka një natë, krejt më gjelozoj një, as tash nuk bashdoj me mendu, mirë po nuk e kom pa sa duhet, që me po ndoshta realitetin. Që për shambull, unë... Ta me fundoj me mendimin e të njëtës ju? Kesh të thonë, diçka po për thonë, hajtëse. Që me vetë dje, nështë s'kom gënjë prej gjelozish, po pa vetë dje nështë ta po, po realiste, kështu që... A është pa vetë dje kur e kujton që ke gënjë? Po, kërë e kujtoj masane pëse e buna... Po, kërë ka përsh në moment nuk është që ka njëherë jemi 100%. 100% të vetë dëshë. Po, përsho se ka njëherë pju hu... Pju hu për pytja, po, përsho. E, kështu që ka njëherë prej qëllëzis, më po buna realistët që po, ka njëherë. Pa vedia, ma ju me vedie me thonë allon këtë gënjështë. Pa të dyqa me shturile. Po, merë telefonatën së shtë. Për shembull, unë po do me fol një rast shumë të shkurt, i cili ka qenë që unë kam pas një sfilat në Fashion Week që nuk po do me përmend në cilin mall, kështu që unë kur kam dal aty në skin, normalisht është qendrimi jam. Unë kam një qendrim për shembull, e kam një ecje edhe që e karakterizon veten time. Në momentin që unë kam dal në skin mbin, kam pas fjalë për krejt njerëzve. Domethënë çka që madhe që ka qenë muzika, kam pas fjalë për anash, për njerëzve që kanë qenë në publik. U qyre saj gjatë, u qyre saj madhë, u qyre për i bjen topin tokë, jo që që ka veshë, jo që ta pantolla për i bika në shkurt, po du me dalë të vetëbesimi i vlerës që falem. Në qoftë se une që aty isha dalë dhe i kisha ndëgju fjallë të njerëzë, po besaj që nuk isha mujtë me arritë dhe i në fund të sfilades, pos nuk e patë të vetëbesimin. E vetëbesimi është primare në ditën e sotit. Po mëse arrojmë edhe një gjatë vetëbesimi i të prumë, nuk është edhe shumë i mirë. Nëse më mund vetëbesimi e ka dhe një komponent paraprake për me qenë vetëbesimi, tu për është vetëvlerësimi, pra kur t'ja rrinë me vlerësu vetën. Vetëbesimi të prumë vjenë si rezultati mos vetëvlerësimit, mungesës e vetëvlerësimit, pra është, si me thonë, një farë vetëbesimi mirajsh, dhe më thonë ku ti i ndezë gjitha ta
gjeneratorat e tu të branshën, do thotë për me të regu se ti je dikushi ose ti je i rëndësishëm mirë, po në momente të saktume, do thotë kur pasni një pengesë, atëherë ky vetëbesim mundet shumë poshtë me rrasht, për një herë. Ndërsa nëse ka vetëvlerësim, do thotë ajo ka të bëjë me brendin, atëherë është më i palekundshëm. Dhe nuk lyp çdo herë miratim prej të tjerëve. Do thotë momentin që ne lypim miratime prej të tjerëve, edhe kam ka më qenë më e mundshme që të tjerët më na gënjy, edhe na kemi më qenë shumë përshtatshëm ose si më thon me pranu çat gënjeshtër, sepse tek ne në brendin ton po mungon diçka, dhe ajo nevoja jon, ato motivet tona shpesh herë na shtyn drejt te pranimi gënjeshtës ose edhe këto problemet me vetbesime. Shumë e qartë. Telefononi në studio në numrat +334875757677 ose në numrat +334380801 në Viber. Dhe bëu një pjesë duke ndarë mendimet tuaja se kush janë gënjeshtarët më të mëdhenj dhe çka mendoni ju? Pse gënjejmë ndoshta? A kemi telefonat të regjia? Okej, okay. Alo, mirë mëngjesi. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi, kush për na telefonon? Nita, mirë mëngjesi, Nita. Mirë mëngjes, përshëndetje. A jeni mirë? Mirë jemi. Kush mendon se janë gënjeshtarët më të mëdhenj? Po më vjen keq që kishe ndrit prezantuesët, se deshta me thonë diçka, po ma mirë. Tuja, nuk ka drejt. Mos më këndërvi. Okej, okay. Kështu e kumë ledzu një thonje që thotë vetë mjekt, do me thonë edhe femrat edhe meshkujt, edhe femrat e kuptoj sa do beshme dhe rëndësishme është gënjeshtra. Mm-hmm. Kështu që femrat gënjejnë, po meshkujt bojnë lojka ma shumë, po mendoj janë më lajkatore dhe është gënjeshtër me rrezikshme për janës të meshkujve. Okej. Okay. Mundohen me zbut, po është shumë me rrezikshme se gënjeshtra që i bojnë femrat. E pse mendojnë kështu një ta? Po mendoj se janë ma shtrus në matë në veri. Mastermind po thot yli, kështu që. Se ti sa po pajtoni me mua, ma o kështu me unë e s'pajtona, Nita, pike. Pe di, shumë mirë që je prezantusa. Nita, e kemi vendos një pyetje në poll, në YouTube. Okay. Sa herë gjatë ditës e gjeni vetën duke gënjyer? Asnjë herë, 0 herë, 1 deri në 3 herë, apo më shumë se 3 herë? Vallojnë me qenë se dhe jam non, ko gjash pesh. Okej, okay. Gënjeshtra të bardha. Po, këtu gënjeshtra të beshme. Okej, okay. Ndoshta në jetë në përdiqme së cili prej nesh hasemi me gënjeshtarë. A din t'i dalon një ta gënjeshtarët, a mund t'i dalosh më sakt? Menoj që valla ju, në shumë të në rastiv ju. Okej. Okay. Se nuk mundon am janë zirë thejlë, bën atë e kam shkurt. Po. Falenderojmë shumë për mendimin okay. Të Nita. Kalofshi mirë, gjithë do të mirë. Gjithë të mirë edhe për juve. Pa tjetër juve. Të kjo, që thash mastermind, këto u bazu dhe thëtë në krejt rjedhen historiket njërzimi, dhe thëtë që normalisht gjithmonë meshkujt janë konë ata të cilët i kanë dominu dhe të qoftë politika, qoftë edhe jetën normalisht që gjithë sanë që ka ndodhën gjatë historisë, meshku jënë konë ata të cilët i kanë bëhë këto gjana. Tjetra, qka është me rëndësi për shembull me ditat profi gënjeshtarin që e përmendi Ylli, është me rëndësi me pasë prej qëfar niveli po i shikon gënjeshtrat. Mm-hmm. Ka njëherë këta profi gënjeshtar do thëtë e posedoj një farë loj karizme, ose kanë aftësi sugestioni që arrinë mi bindë njerëzit shumë letë, një mos gjërë. Dhe normalisht që zakonisht njerëzit janë mos, do thëtë nuk janë, si më thonë, individ. Dhe mosa do thëtë ndikohet shumë prej të tjerëve. Mm-hmm. Dhe kështu që mundësia me u manipulu shumë është ma e madhe. Nërsa individ ose ata të cilët janë të veçuar nga masa, ose si më thonë e njohin ma shumë vetën e tyre, ose orientimin e kanë ma shumë të vetja tyre, sisa të këtë tjere, atëherë është pak ma e fështirë me arritme i manipulu këta persona. Nërsa gënjeshtartë, qysh mundëm i qujtë njëtë në përdisë në kështë të lëdhë, dhe thëtë që nuk ju hecin shumë, ata përvesë se arrinë me gënjë vetë vetën, tjerët nuk arrinë me i gënjë edhe, shumë sepse vrejhen shumë qashë, shumë hapta, dhe më thonë gënjeshtë atyre është shumë
shumë frazile, shumë e dobët është. Me dobët. Dhe sa që vrehe se ajo nuk përputhet as me realitetin, as me gjonat që i thotë. Mirë po, ky gënjeshtari e A, në këtë rast është, si me thonë, i ka ato aftësitë dhe kapacitetet me cilat ai mundet me arrit, me manipulu shumë mirë, edhe me masku shumë mirë një gënjeshtari. Unë i kam, po nuk e praktikoj. E kemi një tjetër telefonat, me Alu mirë me Gjesi, kush për na telefonon? Alo? Telebingo? Alo? Alo, mirë mëngjesi. A po më dëgjon? Po, ju dëgjojmë. Kush për na telefonon? Si e morë rolin e moderatorit, së për na një? Jo, e kam qëtu një kufje Vjena edhe ka që am pengon. Pra, është Vjena nga Austria. Po. Vjena, na të rego, kush janë nga njështarët më të mëdhenjë? A mujnë me thonë pëzit, se vala ju. Ditësodit... Unë nuk ndava me shkujta për femrat. Jo be, po tham 50-50, tash... Po kush? Me than me shkujta, mos pohin gjyna. Okej. Ndoshta gënje... Kur e keni gjetur vetën duke u gënjuer, a keni pasur mundësi me e dalu gënje shtron? Po, nëse më gënjen në përmjet telefonit, atëherë nuk ujmë japo ftyrën. A po, a? Nëse më gënjen kështu si vësi, i ka dorimika. Okej, a duhet këtë një person ndoshta pa tjetër shikim si mësi për të daluar gënjeshtrën? Apo bazohet ndoshta edhe në të personalitetin në të kaluarën? Jo, ama është për shkak se thotë ky... Gjalli i harova emnin tash, fatit për fat keq. Ylli. Ylli. Çili, tani për fat mirë, pse? Blet ylla u mbush studio. Jemi dy. Po çfarë se ma mor me ja që i kanë të dytë emna të ylla, se tash mos të merr tani zotri psikologu, a vetëm thot mos po thot për çfarë thash për këtë tjetrin. Okej, nuk ka problem. Ky çfarë të jam profi, ftyra të regon që jetu rajt. Nështë ta për momentin jo veç pa u skuq. Une për veti jam tip që ndalon kur rajt. Pra, Yli Dreshaj po gënjen që po thot që unë jam profi. Po rajn edhe po gënjen dhe qysh... Po gënjen mundesh me thonë, ama po rajn s'po besoj që mundesh me thonë. Êshtë ashtu direkt. Ama prap më stanin se jem person që nuk e marë personale. Më stanin. Po me ndonë... Po ka ty këtë je kjarë, tha që vrejhësh, jo ty si përsarmi, për kush dhe që gënjen? Jo, qashtë nuk po du me thanë vrejhët, unë e përshamu për marë për vetën. A vrejhët do personat në përgjësi, apo ju drejtove yllit? Jo, jo, mu drejtua, ja. Jo, ty të drejtova që thë jam profi. Jo, jo, më gëmë një vetëm pak. E Vjena nuk e pat për të keqë, po tha vrejhësht që jetu rajt për momentin që jam profi, a nëse zga bëj që shtë ke, apo? Foli përgjësi. Jo, jo, për mu foli. Po se ti e kito e mbroj që të mendemi. Po, e kemi Vjena në linjë dhe mund të qartë të soni, lutem. Vjena, nëse ke mundësi edhe një herë të lutem, për njërë të korekcije. Jo, se unë e pe kuptoj shumë mirë. Okej, ta kuptoj në Vjena. Ju dhe tha që jam profi për me rajt, po... Tham edhe për me rajt, besoni që të tham, s'tham për me gëjnë. Më stanin që është vjen ty më le. Vjena, se po më duke dhe fakt pëndroj më rëgjimin e ime. Janë profi, mune shmu kanë profi, po shumë shkurt zbulohësh. Nuk mune shë në rënë, se edhe rënë të bardhë dhe të zezë nuk ka. Rënë është rënë, veç më varët, qëfa rënë e letë e rënë, si kur kafën, të mesme. Oke, a i që që qërë apo kërë për është me rëndësi? Po, unë përgjeti këmë rajtë, para tre muje këmë rajtë edhe këmë rajtë shumë e arsye dhe për pasat i personi që e këmë rajtë nuk i më kalëzu, tjerëve kredi i këmë kalëzu që e këmë rajtë edhe së këmë deshtë me pas kontakt. Për mësë në haru nga njështë rëndështë akja. Vë që pas ka marrë vesh a i njëri që e pas ke rajtë, se ke që ato fjallë që i ke bajtë, këti kanë kalëzu. Dashtë, unë i kom sila të fjallë që mi kalëzu që o ti unë të kom rajtë, qëto ashtë i qare, vesh mësë me pas kontakt me ty. Edhe ati nuk ja, se s'kom desht me qelë telefonin, mi tregu që nuk po du. Edhe tani ja kom silë që jam këtoj, jam këtoj, jam...
s'ko më një qenë telefonin. Do të kesh këtu një distancë. Po, edhe unë për veti dalona kur të rej, nuk rej rall, nuk rej shpesh dhe me thonë, çdo ditë që po thuti. Po vrejt, asë po baje gare. Vila, një pytje, një pytje të fundit. Në pollë e kemi hapër një pytje. Sa herë brenda ditës e gjejmë vetën duke gënjyer? 0 herë, 1 deri në 3 herë, apo më shumë jo, se 3 herë? Jo, valla, 0, 0, se jam tip që i tregoj senët, se kam... Bash, qëto funi funit, tham, u basha u bo, ma mirë drejtë se në rajtë. O, unë në mu, me mu je kam. Okej, okay. Pajtoni, faleminderit shumë e avjena për mendimet tuaja gjdo herë. Faleminderit edhe mirë ta vlera që ta, ata njerës që rajnë, e harrojnë rënën, se nuk ujmë të akaldu rënën kur asë njerë njëtën gjithmonë të e livriti nga pak. Verzionin ndryshme. Po, bash. Në panderit vjena shumë. Ju kalu që mirë, një ditë në barë, ju përshëndet. Shumë panderit dhe ju rëjmë të njëtën edhe juve. Sa, si me ndoni që duhet ti evitojmë gënjeshtrat? Më të me pulli me Yli. Yli? Po, sa ma shumë cimëshirë t'jemi, aq ma shumë evituat gënjeshtra, do më thonë se të gënjeshtarin, antagonizëm. Gënjeshtarin do të të është duke vendos kufi personal, në momentin që ti e vrenë që dikush po t'gënjen atëherë, vendosi disa kufi me personin, do të mësu engage, nuk e diqë me thonë shqip. Mu feju. Mu feju, po me kryu raporte që është ngushta, kure din që një kusisht do thotë personi vazhdimisht po të gënjen, do thotë, atëherë vendos disa kufi, ose përshamu të paktet mundohu me qeni sinqert me personin, ajo që na përshamu në psikoterapi, si do mos kur punojmë, janë disa kapacitete me cilat na i shojmë se si janë zhvillu dhe janë dy kapacitete me cilat për du mi përmendë, është mirësjelja dhe sinceriteti, që ato rallë herë ndodhë që me qenë prezente baras, do thëtë, në njëti nivel. Nëse sinceriteti është me i lartë, atëherë mirësjelja ka me qenë me e ullë, nëse mirësjelja është shumë e lartë, atëherë sinceriteti ka me qenë me e ullë. Dhe zakonisht, kërë ne e kemi që të kapacitetin e mirësjelës shumë të... Pra, përsoni që njerëzi që janë te për të sjellë, shumë janë gënjeshtarë për të vaj? Fillimisht janë gënjeshtarë me vetën e tyne. A sot nuk i besaj që aty një persona. Sëpse... Ata e për gjerës të besajshim ty. Qiko, ata... Ata dhe u qatë vështipja. Lutem, ta përfunda Yli. Përshka këtë mirësjelës e të pruar, dhe thot janë shumë të pasinqert me vetën e tyre. Dhe thonë janë gjendje me pranu gjarat të cilet ata nuk mendojnë ose nuk pajtohen me to. Vetëm me rujt. Si me thonë që mos me u shkaktu një konflikti jashtëm, që në një farë mënyre nëse e përkthejmë shpesher i bie si një lloj gënjeshtre. Mirë pa e fillimisht personi po krijon një gënjeshtër për veten, pastaj edhe tjetrit. Ne ndryshe e përkthejmë ose si konflikt i brendshëm, pra ai e krijon një farë lloj konflikti i brendshëm, sepse thot ty diçka tjetër, ndërsa ai beson krejt diçka tjetër. Nërsa shpesher të qenurit i sinqert dhe më pak i mirësjellshëm ka tendenca me kriju konflikte të jashtme, sepse ti i thu personit ato që ti po e mendon, dhe shpesher e vërteta ose sinqeriteti i vret njerëzit, dhe prandaj edhe nuk kanë dëshirë me ndëgju, dhe kjo mundet me kërku konflikte të jashtme. Dhe shpesher për ti i këtyne konflikte të jashtme, atër normalisht që ma shumë prirëmi që me gënjë ose si me evitu këto situata që mos me humë njerëz, mos me humë shoqni, mos me humë partner, mos me humë punë ose diçka tilla, edhe pse do thëtë, si shumë gënjesht rej kokom të shkurta, kështu që ajo herë do kurdo vrejhet. Vlera, patët një shkëndime syllit për këtë punën e mirësjeljes? Po, realisht të nërë shumë shpesh e thëme dhe nuk mundet një person me qenë i sjallë shumë me gjithë, i busqeshur me gjithë, edhe për çdo situatë me pas njëjtë të në reagim, me qetësi, prandaj unë që ata persona nuk e di, më bujnë të mas nej me dyshu, ma shumë e preferoj një person më ullë, direkt, më tregu qka do, ose dhe reagimet e ti soj me qenë shumë direkte, sësa me qenë të ke fundit nuk kemi këto për me shpërndo mirësjelje ka do qemi. Ma e mirë është e sinqert, se unë e kom po që ma shumë ka konflikte kur ka kësë situata që njerës nuk e thojnë vërtetën, ose tu dosh me i mbrojt në djenjat e dikojt, ma ndej bot një konflikt me i madhë.
Kështu që gjithmonë do shtasht më mirë me qenë më direkt, se sa me qenë më i sjallëshëm në këtë rast. Po përsoj, këtu pajtohemi të gjithë. Shpesher nga të rotë mirë sjellja me sinceritetin, dhe thëtë jesh i mirë sjallëshëm në kuptë, shpesher kuptohet si kur je i sinceritetin. Juli, edhe një gjë shumë interesante, kur ka shumë mirë sjellje, ka më pak sinceritet. Kur ka shumë sinceritet, si që ta dhe vlera ka. Êshtë më pak, perceptohet si më pak i mirë sjallëshëm. Po, nuk është si arrogant, duke si egoist. Po, kjo varet tani me Konjë, është një situatë shumë e mirë. Ose të dojnë, më shumë të respektojnë, ose kanë tendenca me u largu prej teje. Do thotë me të mbajnë distancë. Kështu që ekstremet asnjëherë nuk janë të mira. Gjithmonë tendenca është me artë një mes. A ekziston njerëz me mirësjellje të lartë dhe sinqeritet të lartë? Po, fatkeqësisht në popullin tonë është diçka që kultivohet. Tradicionalisht me qenë i mirësjellshëm, mos më ia kthy fjallën dikuj tjetërit, me alëshu rrugën. E me gënjë sa ma shumë, a? Po, si më thonë, gjithmonë prindi ka drejt, maj vjetri ka drejt, edhe kur s'ka drejt. A kupten, dhe kështu në mësohemi që me qenë vazhdimisht në mirësjellshëm edhe mos me ditë deri ku janë kufit e kësaj mirësjellje, sepse ajo ka njerë këthehet në të keqen tonë, dhe përshkak mirësjellis tonë dhe të pruar. Fillimisht i vetës ja bëni pa drejtësi, pastaj ja jep mundësin edhe të tjerë me ta bëni një pa drejtësi në këtë rasht, qoftë edhe me të gënjy. Si mund t'ju ikim gënjështarve në jetën e përditshme? Edhe Yle tha shumë mirë boundaries. Ku fejt mja caktu vetës edhe pse me qeqë. Por kishtë që the boundaries. Po se e thëmë shumë shperë si këshilja dhu njerëzve, kur diskutojmë gjithmonë me i pasë. Ku fejt në vendin e duar edhe prezent jetën e gjithse cilit. Sepse del pri kontrolit situata, në gjitha aspekt janë të rëndësishëm, e pas vijat ku zbën me t'i kalu. Do njetë? Unë mendoj që dush me evitu disa persona, e thujem me një fjallë për këfalisht, rrani herë, rrani dy herë, por rraj për tuke, e kur të shumë që por rranë si tipër, unë e kam vetë si princip që mu evitu, mi largu njerëzit, me lanë, me full, e kupton që është të të gënjë njerë, të të rajtë, fakt ma mirë për thëmë, të të rajtë njerë, dyherë, trijerë, veqë e bënë që të e ngu, a ma fakt veqë e evitaj edhe nuk është që mirë në fakt me të kështë, që e largona, distancuna dhe veqë e lalë të full, letë shprijet se ka që. Okej, Yli, Yli dë. Si që thashtë dhe ma heret, unë e lo dhe e në kufit nuk më imit, nuk është që ja qesë vetës për shumë mësë më mrajt, e kom një kufi shumë të lartë. Sa që nuk e kam asë mesatarë, dhe më thonë, për mardit të që i kufi dhe të me rajt një 4-5 herë. Nëjse, 4-5 herë jo më pak, dy kundej ka 10 që dhe të më ardhë, edhe në atë moment t'jargona me arsye, po personin nuk e kupta në arsye. Sepse kjo u bo teme rëndësi, u bo teme t'ashtë që une profi gënjështarë, por realisht t'ashtë une di me rajt aqë profi, po nuk e praktikoj. Se në momentin që e praktikoj, atëherë, dhe i sot nëse kom rajt në arsh, asë një rano poshtë që më ka marrë. Ndoshta pohimet të shoqëruara me vetë mohime në dënjerë janë të vërteta, Yll? Jo, ja, si janë të vërteta. Të unë e jo. Unë e jo, se unë jëmë direkte dhe e fjasë. Unë mendoj që qëta njerëzit që jëmë faqë, qëta ndërpërja. Njerëzit që jëmë profi për me gënyu, e dinë edhe kur të e rajnë atë njërin. Në thonë, aji që gënjen e kuptën kërë. Po thu që është të nga gënjë dhe ca. Po, që të tashme fillet. E bëna këtë pytje me qëllim, sepse zahunisht njerëzit kur gënjen, janë në dy, da më thonë, në dy forma. Gënjen kur t'i pyesim diqka, ose vetë fillojnë të tregojnë diqka. Da më thonë, kur t'jemi në bashkë bisedim edhe bëjmë shumë pytje, në përgjigjet e tyre mund të marim gënjështra, dhe në tregimet e tyre vetë anake, do më thonë me vetë vullnetin e tyre dojnë me tregu diqka, pa e pyte heq, do më thonë një shpike. Kur ishini këto situata, ndoshta që janë të panevojshme, ose a i daloni shumë mirë në situatat kër njerëzit vetë tentojnë me tregu diqka, por të evrenë që është ka të rilon një gënjeshtër? Jo, nga një herë kër njerëzit të nëtonë me tregu diqka, bo besaj që ndoshta e ka një besim të ti, ose e ka ndoshta një akumulim rënda vetës që ka nevoj me hapa to me dikën edhe përbese që nështë adhe dikuj që si beson heq, por realisht për shambull, unë për veti që e kom pas një x rast për sa viteve, kom bisedu edhe me disa ish kolegë, një që nuk jëmë njoftë shumë mirë. Po faktikisht më thonë drejta në thamë, aqë shumë që nuk e kanë marë për bazë, në fakt edhe nuk e kanë marë për bazë të moralit për shambull me të ndimu, me të këshilu, se që ka me bo, jënë mundu edhe kanë shpërnda në gjithë vendin e punës aty, jënë mundu
me më himazhanimisht. Kësaj pjesë, për shambull, po këto janë gjana jo që ecin shumë gjatë. Këto merën vesh shumë shpejt, po kjo është mësim gjithmonë për tjera dhe herë. Yli? Shka, tek personat të cilet edhe pa i pyt fillojnë me të gënyu, shpesher është një nevoje e brendshme cila i shtynë ata dhe thëtë për të nxjerë në pa, se është i rëndësishëm, ose për të fitu vëmendje, ose në një farë mënyrë edhe për ta maskuat dobësinë e vetë që e përmenda edhe më herët. Mirë po, në rastet e tjera dhe thëtë është kur ne e ndijmë për shembull, sikur në këtë rast kur ti po bën pyetje dhe nëse ti e bën një pyetje shumë personale për një person edhe ajo nuk është në gjendje me ta dhonë atë përgjigjen e duhur dhe një farë mënyrë gënjeshtra përdoret si lloj evitimi i situatës, do thotë për ti bën një lajthitje kësaj për mos më ta dhonë do thotë atë përgjigjen e saktë. Pra varet se si e përjeton, pra është një nevojë për t'u tregu i fuqishëm përkundër dobësisë. Dhe dyta është për t'i evitu situata, do thëtë ku përjetuan si kërcenuse për neve në situatat saktume. Lirë? Unë e kisha mendu që një njeri është në gjendje me gënyu shumë ma letë nëse a i fillon vetë me spjegu. Se sa kur është një pyetje pa pritë, se krejt gjuha e trupit mendoj që na tregojnë që është të gënyu që a i personë, se më ka ndodhe dhe mund është ta kur jam ku në ciklet për me të regu diqka, kur mu ka bu që e pytje, janë shumë konflikte në kokë, a me të regu drejt, a me gënyu, a me të regu dhe përfundon të e të regu drejt, se nuk jenë gjendje, ma ndej me hej ka cikletin edhe gjuhën e trupin me balancu sa që mu kujnë e besushme. Unë kësi raste përfundoj të e thonë vërtetën, se përveç karakterit se kam as guximen, se mendoj që duhet e një guxim, se është pak një risk i vogël edhe mos me thonë vërtetën. Po që kështu e shoh, mendoj që kur e pyet personin është shumë e sikletshme. Unë mendoj që gjuha e trupit është edhe një jetën e përditshme, kështu nuk është vetëm e rana për shembull. Do të sigurisht. Mundosh sepse gestikulacionet të ndryshme tregojnë kur gënjen. Gestikulacionet të ndryshme tregojnë kur ti e duket të ruar personin e vrej në pamje edhe gjuha e trupit është shumë e saktë, unë mendoj. Por jo tek të gjithë personat. Jo, tek të gjithë unë mendoj. Sepse për shembull, na gjithmonë e vrejmë atë pjesën e jashtme se çfarë po ndodh, mirë po na nuk e dimë brenda çfarë po ndodh. Për shembull, nëse një person ka prirje më shumë më të larta egoiste, gjestet e ti jo shpesh mundesh me i vrej. Nëse dikush për shembull e ka një përplasje mes egos e ti dhe super egos e ti që ne quajmë që super ego ka të bëjë me normat sociale ose me rregullat ose atë ndërgjegjen e lartë, atëherë kur ka një përplasje e brendshme aty, ajo shpeshherë shkakton një farë lloj frike që mos po zbulohesh, po ekspozohesh. Edhe ajo ka një herë din me kriju për shembull djersitje, lëvizje të syve ose parahati. Pse? Sepse ti je në dilemën tonë të brendshme se a me gënyu, a mos me gënyu. Dhe përderisa po e bën, ti prapë nuk po njesh rahat me ato që po e bën. Që je në atë luftën e brendshme e cila ndoshta nuk po shihet edhe aq. Që situatë më të është edhe kur je mërzitshëm, po ti do me mshif tek njerëzit e tjerë me shfaq lumturin. E ndohet që kjo situata që veç për shpjegojmë psikologu, kështu që shpesherë na për qëta themi që na gënjin gjua trupit. Se na këtë mundu me ushtir kur vete shfaqme. Me fjalë mund është ti me evitu mirë, po trupi do të thotë e paracetët onën e vërtet, nëse din dikush me e lexu me, pa se diçka nuk është në rregull me personin. Okej. E kemi një telefonat. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, alo. Mirë mëngjesi. Kush po na telefonon? Avnija në telefon. Avnija pe Pantine. Përshëndetje zotëri Avnija. Kush janë gënjeshtarët më të mëdhenj? Përshëndetje edhe ty, si ai mirë. Stofin e vete. Mirë. Si beqen me ka? Mirë, mirë. Ju, si peqoni me familja, me shoqëri? Mirë, mirë, jemi të shku, mirë, jemi të shku. Ratë, shna shkrejt? Mirë, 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 ratë ka të shku. Ta po lodhësh? Pa i valohë, ma fërë po lodhëna, si po rrije, se si po me pa po nuk dishka. Po, dhe shakime bo. Qësh po kalonë sët? Mirë, mirë, me kitë pytin e ju e shumë qiluan, bravo të këtë. Saj përket ranave, duhet me koni diligencë me kuptu njërin ku të ranë. Shko njëri që i ka linë përëndia që së ranë. Pa marë para ty. Kupta, shko njëri veç mundet me thonë që ju. I diligenca duhet me ditë edhe ranën për me konë që mësë me ta ditë edhe kur të rajsh, mësë me ta ditë ranën që i rajte.
Më thonë që aqë për rafin të të më konë. Me jeshu si mirë edhe me metë shoke e ranë. Po edhe me metë rana, aktive. Edhe rana, rana nuk jetë, po e me ndonë se të qa bu një qysh sene. Janisi një unë një ditë dhe për janisë për më ranë, vam, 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 thash vesh për ngoj. E thash vallo, e thash... E kuptove që për të gënjen, apo? Po, e kumpos, thash i kumpaj për pora, thash e kërshanal, e thash më pëmpikun të gjohë, komp, në për sërnisht, apo më vervesh, e sërnisht ati vret komp, edhe pikshin gjakaj nuk e kuptaj ki vesh janiske, thash ani, ani, vesh e se vazhdo, po të thëmë, me kaldu, një pytje. Me kon, vesh gëmë, realitetin me ja kaldu dikuna, thët për rranë, unë jo me të qësirin edhe u dashurova një femen, edhe shkova të grinë, lokal pësojna. Okay. Edhe për i tregoj drejtësin e zëtit. Edhe kër i shkua jo, një shoku të me ka thirë, ka thonë që, ka thonë avni jam kërrejt. Nëmë, a bënë i bitën të zëtit që asë një fjollë, e rana ish e mirë. Duhet edhe me ditë ranën, për me të shku rana se sot pa rana, asë mund është me hypë në politikë, asë mund është me kry shkollë, asë mund është me përmu shëshni, asë kur gjë. E vërtet, pra duhet të gënjejmë gjdo dit? Gjdo dit duhet me gënyu njeri, po duhet me gënyu në minirë shumë të mirë. Duhet me kry do kurse në ashtë atë, këta që gënjejnë shumë mirë. Këtë jo përshin kurse. Një pytje tjetër, sa herë gjatë ditës e gjeni vetën duke gënyuar? Qitash për qitash jëmë burë shtëpijak me kërkonë në spugunjej. Vesh të ngënjë fra qoshët e zidave, ose televizionit që jëmë të forë me juve. Okay. Nuk po dalë kërkon heqë. Si po dalë, vesh po një kërkonjë. Pra jetoni vetëm? Vetën jëmë të jetu. Ah, okej. Okay. Thmija mu kanë kryshkollje në do, i, si këmë dollë. Unë e tash vesh po jetoj që të... Besa kur përshkaj dikëm përri, zhurëm, krytë, pëm halakotet e kështë përri i qëtë. Falemderit shumë për telefonatën dhe që u bëtë pjesë e në gjësit tonë. Falemderit edhe për juve që ma dhatë fjollën që të kyshën program juvin, e falemderit, e kalof shi mirë. Unë si të ka herë me televizion, që shtu kush fletë ka pakë, Musha me ja qilue, që kur në sadin hoxha, dikun ja qilue, dikun që qilue. Gjdo armendimet janë të pranueshme. Falënderit, falënderit. Po du njetë? Për më të lidh pak me telefonusin, e dim që krejti se cilit është mendimi, por kjo pak që a tha telefonusin më duke tipërt. Se pak ne jemi dhe në televizion, jepëm pak një shambull për krejt njerëzit edhe me jep shambull që me gënyu që të dit, nuk përbësi që është e mirë mi thonë gjithë të njërit, edhe nuk përbësi që është e mirë më në dëgju që me thonë gënyu që të dit, që më dukë ma mirë. Por ishte mendimi i telefonusit edhe nuk përbësi që do të me orë për bazë që më gënyu që të dit. Sigurisht, tash është pytja jeme është kjo. A duhet gënyim? Në faktun e mora ma shumë si loj ironije, dhe thëtë edhe pak si shata, sepse nuk nëse është e sinqertë, nuk kisha dash që me qenë këmë mesajë, dhe thëtë që na të gënjem, qoftë edhe ato të quajtur e të gënjeshtarët të bardha, sepse se pari ne, kur gënjem vetën, dhe thëtë, shpeshe na e pengojmë zhvillimin tonë njëtë, e para. E dyta, kur i gënjem të tjerët, dhe thëtë, ne i lëndojmë të tjerët. Unë kisha dashtë me përmenë edhe një pjesë që është ndoshta pak ma e ndishme, që ka të bëjnë raport me fëmijet. Në na shpesh i gënjejmë fëmijet, ju prezentojmë gjana, nuk jo realizojmë. Ose do thëtë kur ka në gjarje edhe ma të ronda për shamu të qoftë humbje të familjarve, ose të prindve, ose dikuj tjetër, ne i gënjejmë fëmijet për ata persona. Do thëtë, mitë përderi sa janë në një proces zhvillimi, ata nuk e kuptojnë, se që do thëtë, gënjeshtër, ata e marrin si të vërtet. Që që duhet të kemi kujdes në këtë rast. Ose për shemull, edhe në rastet, për shemull, kur kanë fëmi të birësuar, edhe këta nuk duhet t'i gënjejmë. Që nga filimi që miren këta në përkujdesje, duhet ju të regojmë se kush janë dhe qëfa raporti kanë me këta persona. Dhe jo të paracitim për shemull si prinder real të tyre dhe më vonë ata të marrin vesh prej rrethit, sepse kjo kam i kushtu shumë shtrajt
në gjendjen e tyre, domethënë emocionale, do thehen emocionalisht. Kështu që duhet të kemi kujdes sepse mundemi me bë shumë dëm të mëdha tek këto gjenerata. Po. Yli, çfarë mendon? Mendoj që nuk është që duhet me rajt. Gjithë dhe tonë pëndërlidhën dhe me telefonusin, nuk kemi se që ka me folë për personin fjallë, se a i veç po djetë. Duhet me rajt, a i bje, duhet jemi të sinqertë, sepse në situatat të ditore... Realisht, kur janë situatat për me gënjë, po. Është gënjëm e bardhë, gënjë është e bardhë, si që ta me dhe ma herët. Po të ashti, unë në dashtë të mëndërlidhën me personin fjallë, se na pe kuptojmë që a i është në burg shtepjaj, edhe a i është i vetëm. Normalisht se mendimet janë të lloj-llojshëm edhe aty vjen çashtu me thonë edhe e thot, po nuk duhet më rajt. Jo. Ndoshta ndaj gënjeshtër e bardh ose vetëm u nxjerrpi situatës, po ndonjë gënjeshtër shumë e madhe jo. Gënjeshtrat nuk janë me ngjyra së drejtë, kështu që ndoshta pe sodit pe te e dalin. Dalin. Vlera. Shumë duket të dhuna mendime ashtu. Jo. E pas gënjë. Për me dhanë mendime. Jo, po me nduva është të zimë fushat. Po që kjo edhe që ka falëm, unë thashë që ma shumë kryojmë situatat pa këndshme dhe jashtë kontrolit me gënjishtre, se sa që zgjedhim t'i qka. Kështu që gjithmonë edhe për me qenë shëtërin. Po? Jo, mësë me gënjë. Okej, Zonjeta. Është mirë me evitu edhe mos me përdorë për të qmiri gënjishtër edhe pse na shpesherë dhe vetë si njerëz jemi të prirë ka njerë për me largu situatën nëse për mos me bazu fort më vrejt e kënjerëzit mundumi me thonë ka një gënjishtër edhe me largu situatës për që është mirë me evitu edhe është mirë mos me përdorë shumë. Nuk po thimi që t'jemi të sënqirtit e krejt butës e për do një situatë që është jo shumë e dëmshme për ndonjë një njëri, është mirë, po jo me thonë të nkohen. Tani e mbyllim polin për të cilin do të flasim vetëm pas kësaj telefonate. Alo, përshëndetje, kush për na telefonan? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Nora, mirë më njësi. Mirë më njësi. Kush janë gënjështarët më të mëdhenjë? A e ki fjallën për gjeni, apo qysh? Është pytje e hapër, mund ta kategorizosh, nuk ka problem. Nëse mujna me thonë për gjeni, unë thonë ma shumë gënje i mashkujtë. Okej, se kjo? Janë të prirur ma shumë për gënjeshtra, edhe pse kove të fundit asë nga spëllojnë a keqë. Na po, a? Po të dhëtë me pranu, është një realitet. Po, saherë brenda ditës është një pytje personale, të cilën e kemi pasur edhe në pod, por me që e mbylla, po më interesën edhe për juve, Nora. Saherë brenda ditës e gjeni vetën duke gënjyër? 0 herë, 1 deri në 3 herë, apo më shumë se 3 herë? Besëm, shënë 3, nështë adhe nuk besën, vështë nuk e kam shpërimi. Jo, se mësë me besën. Nuk e kam. Muj, për shabull në herë fëminë për para, i kom gënyu, po kove të fundit jo, se e kom pa që është shumë keqë, me gënyu fëminë. E muj me bo në janë e gënjeshtër për shambull për me bo hajgare me janë drejsh ditën vetës edhe dikuj tjetër, abden se masaneja të reganët forën që au konë, për ndryshe, kur është diska serios, asë njëherë kam nevoj me gënyu, është puna që shtu që shështë, ama yllit e pata për yllin i pyetje. Po. Se tha jam profi për gënjeshtra, tha po nuk i praktikaj. Hajde. Tash yll, që shmujt e ti mu bind që i profi, masi se ke praktiku asë njerë. Se unë po flasë për kohën e shkuar, jo për kohën e tashme, Nora. Unë po flasë që i kom praktiku... Pra pas ka qenë të kohën e shkuar... Kur kom gënyu në kohën e shkume, du me thonë, nuk onë shumë e vërtet që nuk mu kanë marrë vesh gënjeshtat edhe kom vrejt që jam këgja profi. Edhe kom ditë mi manipulu situatat, po manipulimin e situatave di me bo edhe tash. Po për me gënyu nuk është që e praktikaj tash, nuk e di pse ndoshtë edhe pak mosha e pjekuris, po kur kam qenë shkollën e mesme dhe shkollën fillore e di që e kom pas manipulimin e situatave, një edhe e kom pas gënjeshtren e kom pas që e jam profi gënjeshtres, po në atë kohë e kom praktiku dhere dikon, po sot jo, nuk është që e praktikaj. Sot vetëm do shta në zerna pi situatave, që është një gënjeshtre e bardhë, po jo atë ekstremin e profit që e kom. Nora, falim dhere shumë.
Ke diçka më shtu? Po atë edhe më shtu diçka se gënjeshtrat kohëve të fundit janë bërë dhe si shprehi diqysh. Për shembull telefon me ti dikon, thotë se kom dëgju telefonin, apo dën. Edhe diqysh ose se kom pa mesazhin, në sens që është shumë absurde më thon dikujt se ti peshet që e ka lexuar mesazhin, apo dën. Kështu që thuj vëlla, s'kom dasht ose s'kom mujt, çashtu që është e vërteta. Jo se kjo është pjesë e gënjeshtrave të bardha, mendoj unë. Po, ja, se nuk ja do të keqen, po thjesht printon me fol. Ja, mendoj, po se e bardh, po edhe ti peshën që ta ka pa mesazhin edhe ajo është e bardh. Po më duket është e gjelbër kjo, po nuk me ngjyra, se Shëndriti ka bogë njerëzat me ngjyra prej sodit. Po. Unë për shembull se di ajo më gabim, ajo veç unë për shembull kur s'du me fol me dikën i tregoj drejt, i them e kom dëgjuar, e kom pa krejt, po s'po du me fol. Tash ajo më gabim, nuk e di, po më mirë me kon korrekt. Faleminderit shumë Nora për mendimet tuaja. Faleminderit edhe juve. Ishte knaci. Regjia nëse kemi gati edhe pollin e ditës, të cilin e kemi pasur të hapur në kanalin tonë në YouTube. Pyetja ka qenë sa herë brenda ditës e gjeni veten duke gënjur. 0 herë është 28%, 1 deri 3 herë është 39% dhe më shumë se 3 herë është 33%. Kush është duke gënjur këtë yll? Këta lart. Ta lartë që thonjë zero, asë një herë. Pa tjetë. Juli. Këllë dreshaj? Edo në kisha me thonë se zero herë. Zero herë. Do më thonë ka njerës që nuk rajnë e gjatë ditës. Jo, kanë gabu. Po di. Kanë gabua. E patë me një telefonu se që tha votova zero herë, por nuk është vërtet. Po, thanks. Unë e kom votu zero herë, se është pyetja brenda ditës, kështu që ka shumë ditë që nuk gënjej hiç. Okej. A ka ditë që gënjen shumë shpesh? No. Jo. Po që ndrejtë se dashtë me fojtë diqka. Zdip se fort kisha pas që funa bunjeve që t'pytje më s'pëthojmë zaro herë. Edhe na e dim që gënjim paka. Të regon e realitetin. Po, edhe unë përmendoj që qita që përgënjim një në zaro herë. Vlira, sorry. Okej, e pyetja juaj ku e gjeni vetën ju në këtë pol? Po, sinqerisht një derin tri herë. Një. Një derin tre. Duke marrë parasysh gjitha ato që ka falë, që na dhe mënyrë pavedishme ka njerë është si mekanizm, dalim nga situata. Mune me vrojtu vete non-stop që apo genjeje ose jo. Ose për situatës bre, adin të themi të punës, ka njerë kur vënumi, unë e për marrë shumë, po vetë, o, vënuva se smujta ose diqka, në fakt, në qumi vetë se ke prishë dhe si arën punë. Kështu që... Ose të thëmë s'këna flejt natën, në të kundër të n'këna flejtin në shmash, por që, Yli, ku e gjenë t'i vetën? Me dije, një dejën t'i herë, pa dije me shumë se t'i herë. Profi, me shumë se t'i herë, një dejën t'i herë. Okej, edhe vliran betë. Zero. Zero, okej. Meq, edhe ju meq këtu në studio, ju falenderoj shumë për mendimet tuaja, ishte knaci që ju kisha këtu në studio. Knaci e ishte jo, t'ja shëndrit. Falenderi shumë. Po dajmë me një hapësirë shkurtër marketingu, ju qëndroni me televizionin 10 dhe pas pak rikthehemi në ditën e re.